Në një statistikë të majtën për e 5-6 ditëve, në Ministrinë e Ushqimit dhe të Bujqësisë në Turqi, ka qenë fjala e Tayyip Erdoganit, Allahu e forcoft, ku thot, kjo gjendje që është sot për neve s'ban të vazhdoj. Shpenzim i tepruar. Kjo gjendje s'ban të vazhdoj. Nuk është drejtësi, as nuk është zhvillim, as nuk është kënaqësi e lumturi. Sot me këtë shpenzim të tepruar, që i përmend me shifra e do t'i ndëgjoni të gjithë, këto që ka pëndodhë në mesin tonë, thot është, nuk pëngopemi, pëduam të hapë shumë, pëduam të zaptojmë shumë, por na, fletë në Turqiaj, e kjo vlenë për të gjithë si musliman, por ne, na duhet me kenë një popull, me eshtu e pasurin, let jenë qëfar tjenë hargjimet, sa më shumë të shtojmë pasurin, aq më shumë të jemi reduktus, jo pse shtohet pasunia, të shtohet edhe shpenzimi. Në Turkije, 1500 ton buk mrenda 24 orve damtohen. Turkija është mbi 80 milion, mos harroni. Në Turqie, 1500 ton, jo 1500 kilogram, ton, një ton ka 1000 kilogram. Gjuhon, hidhen, shkatrohet, në muj, 550 ton, në muj, vlera e kësaj bukës, që keqë përdorët, hidhët, hudhët në bërlog, për një vit, kap vlerën e 100.000 rogave të punëtorve. Ose, ndërtimi i 500 shkollave në vit. E ju mund t'i logaritni, pak unë ishtina në kompjuter, pak i këqyra, 1500 ton, ka 30 cent me qenë, logaritni edhe ju të shpia dhe këtë ligjeratën dëgjoni, edhe futeni pak vetin në matematikë, që ta kuptoni jetën, ju jetën e juj, familjare, private, pse kështu ndodhë, letë bëj kusht bëj, i meti Muhammed Alehi Salatu Veselam, na nuk duhet të bëjmë. Vallahi, ja pëlqeva shumë këtë fjalë, ta përmendi prapë në fund të hytbës të Tayyip Erdoganin, Allahi e forcoft e ndihmoft me vllaznit e vetë, e shpëtoft, sa ma shumë pëthët të bëjmë pasuni, të kursejmë edhe ma shumë, jo të hargjojmë ma shumë, për çka që ndihmojmë muslimanëve gjithë kundë ma shumë. Allahu Gjelle Gjelalu edhe nebeve në bëmft njerës që kursejnë, e në mundsoft me indimua gjithë kund ku paracitet nevoja